bashkia ndërkombëtare me në krye forcat e sigurisë ndërkombëtare që janë në KFOR, duke u munduar në çdo rast, në çdo mënyrë me ik gjendjes faktike apo me ia dhon emrin e vërtet kësaj pune, që është agresion, inkurzion jo ligjor i paarsyeshëm në territorin e Kosovës nga forcat policore, zhandarmeris serbe në Kosovë, e që është shkelje përgjithshme. Jo as duhet, as duhet ta sankcionoj këtë bashkësi ndërkombëtare? Po, tash duhet patjetër që ta sankcionoj. Ta sankcionoj edhe me fjalë qoftë, edhe me deklarata politike, sepse Krenari dhe tani Vučići po del heroi, heroi paqebërësi, faktori ndërkombëtar, faktori ndërkombëtar që e bën këtu. Nuk besoj që duhet edhe kem nevojë edhe kem ndaj dobina me shku deri në çat nivel që tash mu sankcionu kjo punë, tash ta kuptojmë, ta përfundoj. Sankcionim më të madh se me detyru Shtetet e Bashkuara të Amerikës me boti trika palidhje aty, kot, mu thirë do farë kode penale tua, a këne na miliru ata, se s'ki forës nuk ka shka të banë ma shumë, se të banë shtetë po qavër, të ti kërbo këtë lojën politike, ta shenë shanë. Edhe unë të kazaj edhe ti e din që ti kemi në shumë dhe i shanë. Ju dhoni me këtë të sotmen u dëshmua që Serbia shtetë pa qavër? Po, shtetë pa qavër, se do thotë, mos më konë shtetë pa qavër, nuk qohet me boasi trika palidhje, hajtë ndoshta, spombojnë presion, e une peqes Kosovën kesh, që une i hikur du dhe arrestoj polici. Ama blikë, ato e boni me pajetë përshka pakat situatave, rethonave në vend aty. Mos tam pa përgatite se kur i qonë 20 polic. Por, gjithsesi, ky dinim, që ju ka pon nga Shtetet e Bashkuarat Amerikës, me vend natyrisht, Serbisë, Republikës Serbia, dhe kjo nuk është për me, po me po si gjuna Serbinë, apo që po dhimet, kjo pikrish dinimi që është dashtë mi bo, tasha, del me deklarata që denoj më aktin edhe Serbia ka bo kesh për këtë punu, në besoj që kjo është vish për konzum të digital diplomasi edhe të Twitter diplomasi, kush për i thurë ma bukur ato vaqe aty për më shoj. Është dashur, Zoti Kurti, tjetë më i zëshëm në raport me këtë zhvillim sotëm, në atë që fare konstatoj me erët Matoshi? Unë e shotëm jaftushme. Për faktin që e ka patur një loj historie të tilë, nështë shumë më dhimshme, marë parasysh situatës që ka qenë atëherë dhe përjetimit të gjithë atyre.